Pas përfundimit të procesit që e ka cilësuar si dokumentimi vjedhjeve të zgjedhjeve të 14 majit, Sali Berisha mlodhi këtë të martë kryesinë e grupimit të tij për t'u njoftuar nisjen këtë herë të analizës së situatës së brendshme. Kjo analizë konsiston në gjetjen dhe evidentimin e problemeve apo përgjegjësive personale të humbjes së koalicionit Bashkëfitojmë në zgjedhjet lokale. Për të kaluar në një fazë të re, të një analize të thellë, të plotë dhe të gjithanshme të Partisë Demokratike mbi funksionalitetin e saj gjatë fushatës elektorale, paraelektorale, gjatë procesit zgjedhor. Berisha thot se analiza më e mirë për zgjedhjet lokale është zbatimi i statutit, që do të thot se lideri historikit demokratve do të shkojë në vot besim. Shumë idera mund të lindin, shumë mendime mund të ketë, por ju garantoj që zbatimi statutit është rruga më e mirë për të bërë analizën më të mirë. Edhe pse ishte një ditë analize të brendshme, ai nuk ndali akuzat ndaj qeverisë Rama për vjedhje me banda institucione shtetërore të zgjedhjeve. Edi Rama përdori të gjithë potencialin e shtetit mafioz, e bandave, krimit. Ju e keni ndjekur operacionin Metamorfoza. Ky operacion është regjistruar në janar, por ky operacion u shty vetëm që këta banditë vras trafikant përdhunues të përdoren kundër opozitës dhe të sillen në Shkodër si pushtues. Krijimi i një fronti opozitar është plani i radhës i Sali Berishës. Është i domosdoshëm një front opozitar më i gjerë i mundshëm, me të gjitha forcat politike opozitare që duhen të përballen me këtë regjim. Me të gjithë elementët e rëndësishëm të opinionit publik, të cilë luftojnë çdo ditë kundër këtij regjimi me penën dhe qëndrimet e tyre. Për Berishën, protestat janë e vetmja mënyrë për rrëzimin e Ramës. Nuk ka regjim që reziston protestave. Ish-kryeministri tha se raporti që sipas tij vërteton vjedhjen e zgjedhjeve i është dërguar faktorit ndërkombëtar.